është shumë e bukur një arkitektur e lartë. Ja shmazë, nuk besoj se mund të ketë një njëri që të thotë jo. E bukur apo më shumë është, mbreslënse, është mbreslënse, goditse? Është goditse, është të jep një impresion, një shumë i vogël për para një arkitekturë të madhe, duke futur që kjo vepër mund të ketë edhe vlera, bëhet një skulpturë e bukur e qytetit. Por problemi që ndronë, këtë gjithë që po ndërtojmë, dhe që po japim mundësi që të aty të akomodojmë biznese, njerës, familjar, të rinjë, të vjetër, a kanë këta shërbime, a do arin, do të kenë shërbime nga kjo strukturë për deri sa rjeti i qytetit, është ndërtuar i tillë që ne mos të bëjmë dot asnjë lloj mundësi zgjerimi mbi rrugët që kemi. Marr shembull qendrën e Tiranës, ku është dhënë edhe një leje para një ca ditësh për një kull tjetër. Sot asnjë nga kullat e mëdha që janë në ndërtim nuk janë bërë akoma funksionale, nuk kanë hyrë akoma të banojnë dhe ne kemi një trafik të çmendur. Sikur jetojmë në vendet e Azis, në zona që nuk e njihet fare qarkullimi rrugor, ne jemi sot me këtë lloj kaosi në qytetin e Tiranës. Rruga e Kavajës është e pakalueshme. Rruga e Durrësit gjithashtu. Bulevardin e kemi zvogëluar. Rruga e Dibrës është bërë e pakalueshme në orarin e pikut. Atëherë ne jemi duke sjell akoma dhe po e dyndim këtë zonë me banor të rinj. Kjo është pyetja. A duhet të ndërtojmë në këto zona kaq lart dhe që të rrisim kaq shumë artificialisht intensitetin e ndërtimit, apo do shohim një zgjidhje tjetër? Këto janë gabimet fatale që janë bërë nga bashkia dhe nga qeveria mbi studimin se si duhet funksionojë një qytet. Është shumë e thjeshtë. Centralizimi dhe decentralizimi i qytetit është mësohet edhe nga një student i vitit të parë në arkitekturë, se si zhvillohet qyteti dhe që të bëjmë një objekt, a duhet të ketë rrugë në fillim apo jo? Por në qoftë se s'ka rrugë, si mund të ndërtojmë? Prap mbetemi tek pse ja pra? Përse duhen një objekte, përse duhen objekte të tilla dhe zakonisht etiketa ose përcaktimi i pses në dokumentet zyrtare, në dokumentet e qeverisë dhe të bashkisë, janë projekte për zhvillim, projekte për modernizimin e qytetit. Pra këto janë për ligja. Edhe vetë fokusi i Tirana Architecture Week, sepse unë jam lektore edhe në polis, ishte që ne ta shikonim në të gjitha dimensionet këtë lloj vertikaliteti. Pra jo vetëm nga aspekti arkitekturës, po aspekti planifikimi dhe aspekti mjedisit normalisht. Arsyeja thelbësore pse po ndërtohet në vertikalitet që në gjenezën e vetë është që ne mos të uzurpojmë më shumë vend, pra hapësira më të mëdha, duke ndërtuar një kat, dy katë të tjera, por ne të kemi mundësinë që të densifikojmë më shumë dhe të përballojmë më shumë banor, por duke ndërtuar në vertikalitet. Arsyeja thelbësore sepse duhet të ndërtohet në vertikalitet, unë mendoj se kjo duhet të jetë dhe jo ajo që i vajon si keywords të gjithë. Në qoftë se ndërtohet për këtë arsye, mua nuk më duket pak se nga pikpamja e planifikimit dhe mjedisit, nuk më duket arsye gabuar që ti ndërtosh vertikalitet. Po. Por ne po ndërtojmë në Tiranë në një moment që ne nuk e kemi atë lloj densitetit të cilën për të cilën po ndërtojmë. Realisht nuk e kemi atë lloj kërkese për të cilën po ndërtojmë. Pra për çfarë arsye po bëhet kjo kur po ndërtohen vazhdimisht kulla që po ngelen bosh, siç tha dhe Arbini? Pra në funksion të kujt? Se okay, do zhvillosh, por ti duhet të kesh një plan të saktë që okay, Tirana do rritet me kaq në 10 vjeçare në vazhdim, nuk e di me sa mi banor, atëherë un kam nevojë që të ndërtoj dhe kërkesa është për këtë zonë, po them un, sepse e dim shumë mirë dhe çmimet si variojnë në këtë lloj zone. Okay, në këtë lloj planifikimi është më së kuptueshme sepse ndërtohet në vertikalitet. Por në të kundër, domethën, nuk është se ka një sens logjik të thuash që ti do zhvillosh apo teknologji apo çfarë lloj keywords përdoren vazhdimisht. Të doja të shtoja për kështu. Po, Lori, në investigimin që ju keni bërë për planin e Tiranës, Tirana 2030, është plani i përgjithshëm vendor që ka si kryearkitekt Stefano Boerin, që nga koha e miratimit të këtij plani në vitin 2016 dhe deri më sot kemi devijime. Kemi një ndryshim të planit, po për t'ju përgjigjur dhe pyetjes tënde pse po ndërtohet lart. Sigurisht unë nuk po flas në pozitat e ekspertit, por mbi atë analizë dhe mbi çka ne kemi arritur të kuptojmë në disa vite tani që po raportojmë për këtë çështje, një nga arsyet ka të bëjë në fakt me paratë dhe me fitimin dhe me maksimizimin e fitimit në zona ku toka kushton shumë. Dhe kjo është një nga arsyet që ndërtimet e reja kanë prekur
ato ekzistuese të 1900-s që kanë të bëjnë sigurisht edhe me trashëgiminë. Ka studime që thonë nga burime serioze si Global Initiative që janë pastruar 1.6 miliard euro në periudhën 2017-2019 në industrinë e ndërtimit. Qytetit janë shtuar për 2 vite 3.7 milion metra katror ndërtim. Ne nuk kemi arritur akoma të mbyllim unazën e madhe të qytetit dhe ndërkohë shtojmë miliona metra katror çdo vit. Pra densifikimi po vjen në zonat ku prona kushton më shumë. Sigurisht shërbimet janë të aksesueshme, por nëse ne ndërtojmë çdo gjë aty dhe shërbimet do nuk do të përballojnë këtë fluks të madh të banimit.